është i dyti me radhë si evaluimi brendshëm i Universitetit Shtetëror të Tetovës në përbërjen e këtij menaxhmenti të Universitetit Shtetëror të Tetovës dhe mund t'ju them lirisht që rezultatet e arritura përkojnë me të priturat e Universitetit Shtetëror të Tetovës sa i përket evaluimit të brendshëm dhe ngritjes së cilësisë të Universitetit Shtetëror të Tetovës. Evaluimi i brendshëm është realizuar gjatë muajit mars 2014 në të gjitha njësitë e Universitetit Shtetëror të Tetovës. Kur them njësi, them fakultetet, programe studimore, filialet e universitetit, apo siç i quajmë ndryshe disperzime, duke filluar nga qyteti Kumanovës, në qytetin e Shkupit, në Struk, në Dibër, Kërçov dhe Gostivar. Komisioni Qendror i evaluimit të brendshëm të Universitetit Shtetëror të Tetovës në bashkëpunim me komisionet të fakulteteve përkatëse. Komisionet e fakulteteve përkatëse përbën nga 5 profesor dhe 2 përfaqësues të studentëve dhe në mënyrë më transparente ka bërë grumbullime dhënave, ndërsa përpunimi i rezultateve ka marrë një kohë që ka pasur shumë variabla dhe ja sot ne dolëm përpara Senatit dhe përpara mediave të respektuara.